Sot në orën 10 zhvillohet seanca parlamentare e radhës, janë në fakt një sër çështje të rëndësishme për të diskutuar dhe për të miratuar. Nga ana tjetër, opozita duke se ka thirrur një protestë që do ta zhvillojë pikërisht para kuvendit. Ne do të shkojmë në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment me gazetarin tonë Enkel Xhangoli për të mësuar më shumë. Enkel, të përshëndes. Pikë së pari, cila është agjenda e kuvendit të Shqipërisë sot? Po, në fakt, pritet që sot të jetë një seancë jo e qetë pas paralajmërimeve të bëra nga ana e opozitës për qëndresë në seancën parlamentare për shkak të një emocioni me debat që ata kanë kërkuar. Në fakt, në agjendën që sot parlamenti ka në rendin e ditës përfshihet në fakt një diskutim për sa i përket raportit të entit të rregullator të ujit, një diskutim i cili nëse do të ketë një seancë normale do të zgjas, por ajo çka është rëndësishme në seancë në sotme janë ngritja e dy komisioneve tepër të debatuar dhe që janë bërë dhe shkak për përplasjen e distancës të kampeve politike opozitë majorancë. Bëhet fjalë pikërisht për komisionin e dezinformimit, por gjithashtu edhe për komisionin e antikorrupsion të miratuar me votat e majorancës. Në të dyja këto komisione opozita nuk ka marrë pjesë dhe nuk ka shprehur pëlqimin e saj për sa i përket ngritjes së këtyre komisioneve të cilët i cilëson komisione që janë në shërbim të qeverisë Rama. Në fakt, përsa e përket komisioni, le temi më të debatuar, i cili është komisioni antikorupcion, i cili ka dhe në fokus të paktën si objekt të ti thellimin e reformave në vendin tonë, forcimin e sundimit të ligjit, apo edhe përsa i përket luftës kundër korupcionit. Por për të gjitha këto, në fakt, opozita është shprehur kundër, pasi thotë se këto i shërbejnë propagandës qeverisë. Por përsa e përket Komisionit Antikorrupsion, të paktën sipas mekanizmit dhe formulës që ka ky komision, duhet të përfshihen në si anëtar të këtij komisioni e të gjithë ata kryetarë komisionesh, të cilët ku bëjnë pjesë edhe ata kryetarë që vinë nga opozita, do të jenë pjesë automatikisht. Por kësaj formule le të themi dha një përgjigje ditë e djeshme pas mbledhjes së grupit parlamentar zoti Bardhi, i cili tha në asnjë mënyrë opozita nuk do të marr pjesë në punimet e këtyre komisioneve. Sigurisht mbetet për të parë gjithashtu edhe nëse do të zhvillohet mocioni me debat që ka dorëzuar grupi parlamentar i Partisë Demokratike, një kërkesë ku në fakt mocioni që ata kërkojnë ka të bëjë pikërisht lidhjet e krimit me politikën, por ky mocion me debat nuk ka marrë një përgjigje zyrtare nëse do të jetë apo jo në rendin e ditës, mbetet për të parë në fillim të seancës nëse do të përfshihet ose jo, por grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka parlajmëruar se në rast se nuk do të zhvillohet mocioni me debat, atëherë do të ketë qëndresë në parlament dhe mbetet për të parë nëse do të përsëriten përsëri atë skenar që ne e kemi parë disa muaj më parë para se të bëhet marrëveshja mes Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha dhe Partisë Socialiste, ku para kësaj deputetët bllokonin punimet e parlamentit dhe nuk mungonin edhe tymueset apo flakadanët. Por gjithashtu, krahas zhvillimeve brenda seancës parlamentare, Partia Demokratike ka thirrur që në të njëjtën kohë kur fillon seanca, pra në orën 10, të zhvillojë dhe protestën kundër qeverisë Rama para parlamentit. Për këtë në fakt janë angazhuar më së shumti strukturat e Partisë Demokratike të Tiranës, pasi duhet thënë që nuk është një protestë kombëtare dhe nuk ka patur shumë kohë për të patur një organizim në shkallë vendi të Partisë Demokratike, por duket se deputetët demokrat pasi të ezaurojnë temi atë debatin brenda parlamentit, më pas do shkojnë të bashkohen edhe protestës së qytetarëve të cilët do të protestojnë para parlamentit. Ndërkohë nga ana tjetër janë shtuar forcat e gardës brenda parlamentit për shkak se të parlamentimit të deputetëve demokrat për qëndresë ndaj tyre. Siç e shikojmë live në këtë moment, kemi një numër të shtuar të gardës, por gjithashtu edhe forcat e policisë kanë marrë masa për mbarvajtjen e tubimit apo protestës që do të zhvillohet para parlamentit, ku sigurisht dhe në gatishmëri qëndrojnë edhe forcat RENEA për çdo lloj, le të themi, incidenti që mund të ndodhë në protestë, pavarësisht se nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike është bërë e ditur se do të jetë një protestë paqësore, por sigurisht mbetet për të parë nëse do të ketë
të le të themi ato shtyrjet me forcat e policisë apo përplasjen me forcat e policisë, pasi ne kemi parë edhe në protestat që tashmë bëhen të përjavshme në bashkinë para bashkisë së Tiranës ku nuk ka munguar molotovët, por gjithashtu dhe shpesh dhe përplasjet me punonjësit e policisë. Por skenari pak a shumë është ky, pra një protestë paqësore pa patur përplasje me forcat e policisë, por mbetet për të parë se çfarë do të rezervojë le të themi ky tubim i Partisë Demokratike. Qartë, falenderoj për informacionet për momentin, natyrisht do të kemi sërish edhe në vijim komunikime të tjera të drejtë për drejta lidhur me seancën parlamentare të ditës së sotme, por edhe protestën e paralajmëruar të opozitës. Ecim më tej me të tjera lajme.